Ndërkohë, kryeministra e Estonisë, Kaja Kallas, dha dorëheqje nga kjo pozitë për të bërë shefe e politikës jashtme e Bashkimit Evropian në fund të vitit, pozitë kjo nga e cila largohet spanjolli Josep Borrell. Dorëheqja e saj shkaktoi automatikisht edhe dorëheqjen e kabinetit të saj tripartiak. Megjithatë, ai do të vazhdojë të shërbejë si qeveri teknike derisa të betohet edhe kabineti i ri më shumë gjas në fund të korrikut ose në fillim të gushtit. Në pozitën e lartë në BE, Kallas, një prej detyrave pritet ta ketë edhe ndërmjetësimin në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. E presidentja